Ibrahim ibn Edhem ka thënë: shkalla më e lartë e adhurimit është të shkëputesh me zemër drejt Zotit tënd, të jesh prehje tek ai me zemrën, mendjen dhe të gjitha gjymtyrët e tua, derisa të mos shpresosh veç se te Zoti yt, të mos kesh frikë veç se nga mëkati yt, dhe dashuria ndaj tij të ngulitet thellë në zemrën tënde, derisa të mos parapëlqesh asgjë mbi të. Kur të arrish këtë gjendje, nuk do të bëj përshtypje nëse je në tokë apo në det, në fush apo në mal. Dëshira jote për të takuar Zotin tënd do të jetë si dëshira e të eturit për ujin e ftohtë, dhe si dëshira e të uriturit për ushqimin e shijshëm, dhe se përmendja e Allahut për ty do të kthehet dhe do të jetë më e ëmbël se mjalti, më e shijshme se ujiti i pastër dhe i freskët për të eturin në një ditë të jetë të nxehtë verore.